të kalojmë për një moment të këndi njoftimeve shumë interesante për ju dhe në situatën ku jeni. Njoftim, filluan audicionet për spektaklin PIS Shqipëria 2020. Ftojnë të marrin pjesë të gjithë qeveritarët dhe ish-qeveritarët, gjykatësit, prokurorët, të hajdutët, kriminalët, se gjithë ata që kanë kontribuar për ta bërë sa më PIS Shqipërinë në këto 30 vjet, nga komisioni PIS-it. Domethënë, këtë rast s'ka lidhje me ne, është për të tjerë. Lajmërim. Lajmërojnë të gjithë interesuarit që filloi sezoni protestave. Organizatorët sigurojnë udhëtimin, falas dhe një sanduiç me djathë. Kiptar, rini që rini kot, më mirë jani dhe protestoni kot. Dhe ja fundit, test për turistët. Ejani në Shqipëri, Shqipëria është vendi mrekullueshëm sepse edhe duke qenë vendi më i varfër i Evropës, për 30 vjet janë bërë 3000 protesta politike dhe asnjë protest ekonomike. Kjo është arritje, fantastike.